Policia bashkiake nisi sot shkatrimin e një tjetër ndërtimi të paligjshëm në qendër të Tiranës. Një dyzin me policë dhe punëtor të shoqëruar nga drejtori i policisë bashkiake u ngjitën qysh në mëngjes në taracën e pallateve të mbiqyetura shalvaret për të shembur një ndërtesë të ngritur me shpejtësi gjatë fushatës së fundit për zgjedhjet vendore. Pas disa kundërshtimeve të para, banorët e pranuan se kishin shkelur ligjin dhe lejuan policinë që të vepronte. Tashi ne si gjithë tjerët bëmë dhe ne ndërtim dhe. Kuptoni? Tashi bashkia e ka vendosur ose policia bashkiake për të shënuar. Ne jemi në dakord me vendimin e marrë. Nuk bëmë përpjekje se nuk ishe koha, sepse pushteti zgjedhjet ne një tre muaj, kupto veti, jo votat një, votat një, nuk ishe mundësi. Veprimi i ligjit është i nevojshëm për njerëz, sepse ndryshe nuk mahet rregulli. Megjithatë ke qartë kanë për ato njerëz, sepse kanë investuar në mënyrë gabuar, dhe gjithë kursimet e tyre shkojnë dëm. Po duhet menduar një çik më thellë që njerëzit mos arrijnë në këtë pikë, që të vendoset drejtësia në këtë mënyrë. Duhet funksionojë shteti në gjithë hallkat e veta, që të mos arrijnë njerëzit deri këtu. Operacioni policor u ndoq nga shumë kalimtarë dhe banorë të lagjes. Ata mendojnë se Tirana ka shumë ndërtime të paligjshme dhe nevojiten në ndërhyrje akoma më energjike për të vendosur rregull në urbanistik. Tirana, kemi trashëguar Tiranë shumë rrumpall me pak fjalë, pa që shprehem kështu. Unë jam le rrit në këtë qytet, e kam parë domethënë etapa se si është zhvilluar dhe ndjej keqardhje të madhe. Pavarësisht se ka qenë një regjim, po kanë ruajtur disa rregulla, distanca gjëra, kurse tash i të lënë për dëshirum. Dhe sinqerisht domethënë duhet një dorë, po më duket e vështirë se start me doket sepse kanë arritë gjëra në një pikë që nuk e di domethënë se si do veprohet. Policia bashkiake ka tani një drejtor të ri dhe ai duket shumë i vendosur për të mbajtur rregull në kryeqytet dhe ka nisur menjëherë punën me rrëzimin e një pallati 5 katësh. Të gjithë e përshkruajnë atë si njëri që flet pak dhe punon shumë. Po, besoj se në ton veprime nuk janë një pamjaftueshme, sepse brenda pra fatit kohor për 2 ditësh ne kemi, kjo është ndërtesa e 6, ose ndërtimi i 6 pa leje, me organizimin e policisë bashkake dhe inspektorat ndërtimor urbanistik dhe me pajisjen e tyre me metë të reja do të intensifikohen më shumë domethënë to prisha këtyre objekteve. Po masat e sigurisë janë marrë pasi rrezikojnë edhe banesa të ngjitur apo edhe po janë marrë gjitha masat bëhet studimi nga inspektorët dhe inxhinierët të cilët kanë përcaktuar dhe kushtet dhe mënyrën e shemës të objekteve pa sënuar. Si dhe me lidhje në largimin e inertëve, pra që mos i lejmë inertët në si për kryetarës. Drejtori Florenc Hoxha përsërit vazhdimisht se dorëzohet çdo ndërtesë e paligjshme në Tiranë. Deri tani brenda një jave janë futur në listë mbi 70 ndërtesa të tilla. Ai premton se zbatimi i ligjit do të jetë këtë etutje një punë rutine bashkisë me kryetarin e ri Lulzim Basha. Kryeqyteti i Shqipërisë ka 20 vjet që vuan nga ndërtimet e paligjshme dhe pa kush është përpjekur të zbatojë rregullat minimale të urbanistikës. Tirana ende nuk ka një plan urbanistik zhvillimi. Ndërkohë që mijëra banorë të vjetër dhe të rinj me firma të rregullta apo të parregullta ngrejnë ndërtime duke bllokuar trotuaret, taracat, lulishtet dhe parqet, duke i ngushtuar fare mjediset e përbashkëta të qytetarëve. Për Zërin e Amerikës, Ilirian Agolli, Tiranë.